Ky sezon turistik në qytetin bregdetar të Durrësit mund të konsiderohet pa frikë më I vështiri I kaluar ndonjëherë pas viteve 1990. Pas tërmetit shkatërimtar të 26 nëndorit, pandemia e COVID-19 vështirësoi situatën në çdo sektor, veçanërisht në atë të turizmit dhe më të rëndësishmin për qytetin. Shumë investime publike që ishin parashikuar të kryeshin në fund të vitit 2019 dhe në fillim të vitit 2020 u shtyn, ndërkohë që sezoni I turizmit gjeti jo vetëm të papregatitur sektorin e turizmit për shkak të vështirësive, por dhe infrastrukturën në punë sipër në shumë rrugë. Një projekt zhvillimor, përmisimi I infrastrukturës rrugore në zona turistike të rajonit qendror dhe lehtësimi I trafikut në zonat urbane të tij, financuar nga qeveria shqiptare me fonde të fondit shqiptar të zhvillimit, ishte për të nisur që në muaj nëndor, por punimet u shtyn për shkak të situatave. Objekti I rehabilitimit të aksit dëshmorët dhe rrugës Ignatia, loti I dytë, nisi të filloj punimet në një kohë krejtësisht të papërshtatshme, pikërisht gjatë sezonit turistik. Këtë praktik pune jo të panjohur për Durrësin e denoncojnë dhe qytetarët e Durrësit, të cilët shprehen se koha ku nisi puna ishte e papërshtatshme. S'është normale, bileti ishin bërë para turizmit, sa filloj turisti ishin bërë këto. Ndodhe kjo epidemia tani, po të ishin mbaruar sa më shpejt. Në asnjë mënyrë, nuk duhet të bëshim punime tani, duhet të bëshim më përpara. Se është krijo një qarkullim I madh, nuk qarkullon dot me makina fare, edhe është pengesë e madhe. Këtu në Durrës është një belaj e madhe sa s'ka ku shkojmë. Unë jam anku për vetën tem. Fshatarët përshesin si për nevojës. Kom shku në shëndetësi, kom shku në bashki, kom shku në gjithë asë e vërshlim fare. Le zhurmen me janë, që nuk porri do të shpi I ke që mjerë se vi mas dite, po pisliku o s'ka ku shkojmë. Këto I bëjmë gjithë të gjonët e vogla në. Edhe aska për të zilë në jërë kur. Shtimi I mjeteve në rrugë, blokimi trotuareve si pasoje punimeve të kryera, ka sjellë pengesa për të gjithë. Në të gjitha drejtimet I ke, ndaç nga pluri, ndaç nga makinat, nuk të kalojnë dot as andej as këtej, pengojnë së në qepën urdo si I ke dhe këtu. Janë larguar të tërë, I ke të tërë nga Orikumi, nga Andeja, se isha pardhije në Orikum, edhe Andeja ishën të tërë turistat, janë larguar nga Durrësi. Këtu është pislik I madhë. Se nuk rinë Durrës. Tërmeti, pandemia, punimet kohë pa kohë në Durrës, që janë kthyer në një praktik pa pastërtia, të gjitha këto larguan sipas qytetarëve pushuesit nga Durrësi. Durrësi ka shumë negative, nga tërmeti thonë nuk vinë, nga epidemia nuk vinë, dhe vinë në shëngjin s'ka së tërmet as epidemi dhe asgjë gjë. Prandaj kjo është e çuditshme për Durrësin. Donë se viti I kaluar ishte I vështirë, po kaq dhe viti që po ikën. Punimet që po kryen paralelisht në disa rrugë të qytetit ishin dëshmia se qytetit I mungon menaxhimi, kaq shumë I rëndësishëm në periudha krizash.